Kam përshtypjen unë, ndryshe nga Iliri, jam dakord me atë që tha në fillim që këtu ishem edhe një vendim politik, pra gjykata nuk mund të jetë e shkëputur, por unë kam pasur gjithmonë dyshimin e bashkëpunimit underground të Bashës me Berishën, dhe sot prap jam gjithnjë më i bindur që ka patur një bashkëpunim, që Basha ta linte qoftë edhe atë 110.000 vota që i mori pa qenë fare, pra kishte një rrymë anti Berisha në Partinë Demokratike që përfaqësohej jo nga Basha, se Basha s'ishte fare në fushat dhe kjo rrymë mori 110.000 vota në zgjedhjet e fundit lokale. Ndërkohë tani Basha në vend që këtë frymë ta çonte përpara, çfarë bëri? Erdhën deri këtu dhe duke parë, shiko, edhe sot ai është në heshtje, pra njëri që është në heshtje do të thotë që ka pranuar, jo në këtë rast humbjen, por ka pranuar rezultatin dhe kam përshtypjen është ka qenë pjesë e rezultatit që në fillim.